Mirëmbrëma dhe përshëndetjet më të përzemërta. Mirënjohjen më të pakufishme ju. Qendrestarëve dhe qendrestarëve. Misionarëve dhe misionarëve të kauzës së drejtë. Të shqiptarëve. Mirënjohje të pakufishme për protestën tuaj të pamposhtur. Oratorëve të fjalës së lirë në parlamentin qytetar. Të dashur miq, të dashur qytetar dhe qytetare, sot, para se cilit prej nesh, para çdo qytetari të ndershëm shqiptar, para çdo avdetari, patrioti që e don Shqipërinë, qëndron alternativa, të dorëzojmë ne përsëri shpresën, të ardhmen, dignitetin, lirinë, votën tek një bastard gjelatësh, tek kreu i narkoshtetit dhe të ecim Symbyltas për të firmosur mandatin e tij. Të ecim Symbyltas për të firmosur pushtetin e krimit, vjedhjes, rënimit të Shqipërisë, për të firmosur shtrimin e opozitës në fasadë opozit, apo do ngrihemi me guximin ton, me vullnetin ton, me bashkimin ton, në një betejë të pandalshme, pa kthim, gjen fitore. Do ngrihemi ne për të qenë herojt e kohës, që ngrihemi mbi murin e krimit të Edi Ramës, mbi murin e bandave të tij, mbi murin e vjedhjeve të tij, dhe i themi hap rrugë për zgjedhje të lira, se përndryshe do të përzem fare nga Shqipëria. Miqtë e mi, në një shtet ku qytetarët vijnë natën, ditën, në çdo kohë, në çdo stin, në një shtet ku krimi vendos në rrugë, në parlament, në qeveri, për fatin e qytetarëve, në një shtet ku krimi dhe qeveritarët janë një dhe të pandarë, vota është e dënuar me vdekje në rast se nuk shpërthejnë revoltat, në rast se nuk ngrihemi në revolt,
me këntona të lirisë. Sa herë shqiptarët janë përballë me pushtues. Himni i tyre ka qenë, ja të vdesim, ja të rojmë për liri. Miqtë e mi, dje Edi Rama i Venezuelës arrestoi liderin e opozitës që fitoi zgjedhjet me 70%. Dje ai e akuzoi atë për terrorizëm. Kryet terroristi Amerikës Latine akuzoi liderin që e votoi populli i Venezuelës për terrorizëm. Po Maduro i Tiranës, zomiq, ka arrestuar liderin e opozitës para zgjedhjeve. Pikrisht që të firmos mandat e krimit i sigurt. A do lejojmë ne një gjë të tillë? A do pranojmë ne këtë? Jo kur. Edi Ramën. Do të arzojmë me forcën e qytetarëve, me trimrinë e qytetarëve, me guximin e qytetarëve. Zgjedhje të vërteta, ndryshim pushteti, kjo është moto jonë. Ftoj qytetarët, kudo që janë, të ngrihen me guxim. Ti japin zemër atij që nuk ka. Ti japin shpresë atij që i mungon. Dhe ti përvishemi këti regjimi që nuk na lejnë të votojmë. Këti regjimi që kërkon të fitojnë zgjedhjet me burgje politike. Këti regjimi që kërkon t'i emëroj opozitës kryetarin dhe arreston pas një fakt, pas një dokument me mercenar kriminel si Altin Dumani, Melonaj dhe Kraja. Miqtë e mi, koha është e provës më të madhe në 32 vite, e provës së fitores, së shpëtimit të Shqipërisë dhe shqiptarve. Edi Rama ka krijuar një mburoj me drejtësinë që kontrollon. Asnjë krim i tij nuk ndëshkohet. Çdo akt i madh kriminal ndaj votës nuk ndëshkohet, por mbrohet. Përdorimi i bandave kundër qytetarëve për të rrëmbyer votën nuk ndëshkohet, por mbrohet. Krimi ushtrisë, terroristë elektorale të patronazhistëve, nuk ndëshkohet, por mbrohet. Atë çfarë mbetet? Mbetet zemrimi ynë, mbetet revolta jonë, mbetet përballja dhëm për dhëm, gjerë fitore.
askush duhet ketë iluzione, se do vi kush të votoj, do vi kush të mbroj votën tonë. Miq, ne kemi detyrë të shejtë, garantimin e votës lirë, por vota e lirë nuk mbrohet me pushkë. Vota e lirë mbrohet duke mposhtur armiqtë e saj të egër, duke mposhtur Edi Ramën, qeverinë e tij. Ndaj dhe ose do kur të bashkohemi në betejë vendimtare, u bëj thirrje demokratëve të lënë me njëm çdo lloj hatërmetje dhe u kujtoj një gjë, u kujtoj një gjë, se energjia, forca, guximi nuk tregohet me njëri tjetrin, tregohet kundër armikut të përbashkët, kundër armikut të Shqipërisë, kundër armikut të shqiptarve, kundër armikut të fëmijëve shqiptar që nuk ushqen dot për shkak të vjedhjeve të tij, kundër armikut të interesit kombëtar të shqiptarve, që sankcionon dhe izolon Kosovën, kundër armikut që varfron çdo ditë qytetarët, miq, shqiptar dhe shqiptare. Ju bëj thirrje vetëm një moment. Mendoni vetëm një moment. Në 11 vite, me taksat tuaja, janë bërë të ardhura dhe hua në të gjitha buxhetet, 11 buxhete, 57 miliard euro. 57 miliard euro. Nga këto, 6.7 miliard është totali rrogave 11 vite i shqiptarve. Më thoni atëherë, ku shkuan? 28 miliard euro. Mendoni pak. Mendoni se janë 18% e fëmijëve që nuk ushqen dot më shumë se dy vakte, një apo dy vakte ditë. Mendoni se janë 47% e fëmijëve që nuk shohin mishin me sy. Mendoni se janë qindra mijëra pensionist që numrojnë kafshatët dhe s'marin dot ilaçet. Mendoni se gjendja e smurëve në spitalet tona është vrasëtare. Mendoni se në azilet e Shqipërisë, si në asnjë vend, si në asnjë novel, si në asnjë film, të moshuarit lidhen me zinxhir, sikur të ishin qej dhe jo njerëz të respektuar. Ky është shërbimi i Edi Ramës. Ndaj dhe, sirenat e emergjencës kombëtare bien në të katër anët e vendit. Kushtrimi për çdo shqiptar ushton në rrugë, sheshet, fshatrat,
fushat malet e këtij vendi. Të gatshëm, të ngrihemi të betur në betejën që na pret. Gjerë krimin e qeverisë teknike për zgjedhje të lira. Rof Shqiu, Rof Shqipria, fitore, fitore, fitore.